A nuk është djegur biblioteka me hadithet? Ku është djegur? Hadithet janë shkruajtë urshysh në kohën e Muhammedit a.s. Janë mësuar për mendësh. Më pas, sahabët janë shpërndarë në vendet të ndryshme, ku kanë përhapur diturin dhe të njëjtat hadithet. Janë trasmetuar dherë në ditën tonë. Pra, libra të hadithet eksistojnë. Sahabët, të cilët udhëtuan në vendet të ndryshme, u mësuan ato hadithe njerëzve. Janë shkruaj hadithet, janë mësuar për mendësh, dhe kështu janë trasmetuar dherë në ditët tona. Nëse ndodhë që një bibliotek në shekullin e 5, e 6 të i drejtit është djegur, me dhjetra bibliotekat tjera kanë të njëtat hadithe, pra libra që mbajnë të njëtat hadithe.